Kriptomonedat janë valuta njësoj si euro, dollari apo lekët, por janë të rësisht virtuale dhe mund të përdoren për të blerë mallra ose shërbime. Ato varen nga një sistem kriptografik për të verifikuar që transakcionet janë të sigurta në vend të një pale të tretë si punonjës i bankës. Bitcoin është emri i kriptovalutës së parë origjinales, asaj që e nisi të gjithë sistemin e parasë virtuale. Është dizajnuar për të lejuar përdoruesit e saj të bëjnë pagesa digjitale pa që nevoja të varen apo mbështeten tek një institucion financiar si bankat. Gjithashtu, kjo do të thotë se përdoruesit mund të dërgojnë dhe pranojnë para në mënyrë anonime dhe pa taksa, karakteristika këto të një sistemi të decentralizuar, e kundërta e sistemit të centralizuar në të cilën marrin pjesë të gjithë në mënyrë të përditshme. Në vitin 2008, një programues anonim i njohur me emrin Satoshi Nakamoto ngarkoi një dokument të njohur si white paper në një faqe kriptografie, duke shpalosur në të vizionin për kriptovalutën e parë dhe një revolucion financiar që do të prekte të gjithë botën. I njëjti individ besohet të jetë i përgjegjshëm për ta bërë të qasshëm nga kudo kodin dhe protokollin mbrapa të gjithë platformës së Bitcoin, gjë që ka lejuar krijimin e kriptovalutave të tjera. Ama kodi original është logged apo i kyçur, gjë që nuk lejon askënd të bllokojë të ardhurat e dikujt apo t'ia vjedhë ato pa pasur kodin personal të personit, i cili përveç fjalkalimeve vjen edhe në formën e një çelësi fiziku SB që funksionon si kulet digjitale. Ende nuk ka një përgjigje përfundimtare se kush mund të jetë në të vërtetë Nakamoto, apo nëse ai punon vetëm apo në grup.